Forcat e sigurisë në rajonin e Kashmirit të administruar nga India për të tretën ditë me radhë po zhvillojnë luftime me militantët që kanë shkatruar një ndërtesë qeveritare dhe kanë vrarë së paku 7 persona. Të shtëna dhe shpërthime të fuqishme mund të dëgjohen nga një kompleks ndërtesash afër qytetit Srinagar, ndërsa komando dhe policët nisën një operacion të ri herët në mëngjes. Zyrtarët e sigurisë indiane thonë se 3 prej 4 militantëve të armatosur me granata dhe pushka automatike mendohet se janë ende brenda në kompleks pasi një militant u vrarë një ditë më parë. Luftimet nisën të shtunën kur militantët që luftojnë kundër pushtetit të Indis në këtë rajon shumë të kontestuar hapën zjarr kundër një konvoj ushtarësh indian dhe deportuan në ndërtesën qeveritare. 110 punonjësi civil të qeverisë u evakuuan, 2 prej 3 luftrave ndërmjet Indis dhe Pakistanit, që prej pavarësisë së tyre ndaj sundimit kolonial britanik në vitin 1947, janë bërë pikërisht lidhur me rajonin e Kashmirit.